Të gjithë kemi parë kohët e fundit, se ndërsa shpenzimet rriten, të ardhurat nuk na mjaftojnë. Çdo ditë më tepër vëmre se duhet të heqim dorë nga diçka për të blerë atë që na nevojitet më shumë. E ndërsa shpresojmë për një rritje të pagave, kategoria që vuan më tepër mbetet mosha e tretë. Pensionistët që gjithmonë, nëse nuk u ofrohet një ndihmë nga fëmijët, e kanë të vështirë të përballojnë situatat e kohëve të fundit, veçanërisht ata që u prekën nga COVID-19. Adrianet pyeti pikërisht pensionistët për të mësuar se sa e vështirë ka qenë kjo periudhë për ta. Ata shprehen se e ardhura vetme që kanë pensioni është totalisht i pamjaftueshëm për të mbyllur muajin dhe se kjo është periudha më e vështirë. Kur flet për pensionista, vaj halli se si është kjo punë. Ne nuk e mulojmë për ilaçe që kemi për zemër e për diabete, jo më për jetesë. Jetesë rroshin fëmijët. Jemi mshirë të fatit. Qa ti përbalojmë? Ne kemi baruar ati qupë, qa ti përbalojmë? Kanë vajtë majtë qelit. Qa do bëjmë? Me të keqë? Qa do përbalojmë neve, moj? Me ato që po ne e pramën neve, qa po do përdrojmë? Kam punu, nuk kam lanë hidrocentral, gjitha një 26 vjeqë, ka dhe një kini që jeshtë dhe mi. Edhe thotë përbalojmë shmi, minë të shë. Nuk i përbalojmë, unë jam pensionist, më në 150.000 lekë, qa dhe ba para? Uj, drita, ilaqe, asë fare nuk ndilë. Kjo është të merë që përna përnë e dirama. Po, vesë e të në japi, të në shtoj pensionin, vesë nuk di që atë bajnë. Êshtë e vështirë për ju të përbalo një jetesë? Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Nuk përbalo që jetesë me një pension minimal. Në zapë e përbalojmë ne, që të mos në pensionisë dhe keme të vështirë. Me vitet e gjata të punës dhe derdhjen e kontributeve, të moshuarit ndihen totalisht në mëshirë të fatit.